Më 24 shkurtë të këtij viti, gazetari Visar Duriqi nga gazeta në internet Insideri u sulmua nga disa persona të panjohur pak para se të hynte në shtëpi. Edhe më tej nuk dihet asgjë për autorët e incidentit që paraqet sulmin më të rënd gjatë këtij viti ndaj gazetarëve në Kosovë. Po gjatë kësaj periudhe, sipas shoqatave të gazetarëve, janë regjistruar 4 raste të kërcënimeve. Kryetare e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Gendjana Begolli, thotë se mos ndëshkueshmëria e sulmuesve ka vështirësuar punën e gazetarëve. Sulmues si të dimë se me shumë lehtësi vazhdojnë në avazin e njëjtë, marë për asyse, si që thash më herët, në një, drejtësia vonon shumë, në dy, denimet janë qesharake, ndërka që në tre, keqbërësit edhe pas shlyërjes e atyre denimeve shumë të vogla, kthehen pa u penguar në profesionin e tyre të cilën e kanë ushtruar para kryerjes së veprës së tyre. Zonja Begolli tha gjatë një konference me titull Liria e Medias dhe Siguria Gazetarve se mjedisi aktuali i ushtrimit të profesionit të gazetarisë është përkeqësuar. Shefi i misionit të OSOBE-s në Kosovë, Michael Davenport, tha se liria shtypet është thelbësore për të siguruar transparencën dhe llogarirrënien si parimet kryesore të qeverisës së mirë dhe demokracisë. Ai tha se Kosova vitin e fundit ka shënuar kthim mbrapa në lirinë e medias. In 2020, I regret to say that there were 30 cases of threats and attacks on journalists. Në vitin 2020, me këtë qartë themi, ka pasur 30 raste kërcënimesh dhe sulmesh ndaj gazetarëve. Misioni OSOBE-s i dënon pas një mëdyshi këto sulme dhe çdo përpjekje për të kërcënuar, poshtruar ose ngacmuar gazetarët dhe misioni ynë qëndron në mbështetje të gazetarëve dhe punonjësve të medias, tha ai. Ulrika Richardson, bashkërinduese për zhvillim në kuadër të Kombeve të Bashkuara, tha se që nga viti 2016 kjo është hera e parë që Kosova bie në rënditje sa i përket lirisë së medias dhe mbrojtjes së gazetarëve. And we could see how for the first time since 2016 Kosovo's ranking has dropped. Dhe ne mund të shohim se si për herë të parë që nga viti 2016 renditja e Kosovës ka rënë dhe kjo nuk është lajm i mirë. Dua të them se ky është një alarm dhe thirrje për të rritur vëmendjen për mbrojtjen e gazetarëve në mënyrë që të mund të kryejnë punën e tyre pa frikë për jetën, pa frikën e diskriminimit apo çdo lloj të akmarrjes dhe fatkeqësisht kemi parë se si dhuna vazhdon dhe është rritur kundër gazetarëve, tha ajo. Ndërsa shefi i misionit e Uleksin e Kosovë, Lars Gunnar Vigemark, duke folur për rëndësinë e dënimit të autorëve të dhunës ndaj gazetarëve, tha se sundimi i ligjit është thelbësor për lirinë e medias. I do believe that this impunity that does exist in terms of threats and intimidation. Unë besoj se ky mos ndëshkim që ekziston për rastet e kërcënimit dhe friksimit të gazetarëve mund të kontrollohet më mirë nëse drejtësia do të ishte e shpejtë. Zbatuesit e ligjit, prokurorët duhet të ushtrojnë ndjekjen e çdo kërcënimi ndaj gazetarit, tha ai. Ambasadori amerikan në Prishtinë Philip Kostner shkroi se një shtyp i lirë që informon publikun, fuqizon zëra të ndryshëm dhe i mban përgjegjës zyrtarët, është një përbërës thelbësor në çdo demokraci, duke nënvizuar se kërcënimet dhe sulmet kundër gazetarëve janë sulme kundër vetë demokracisë. Raporti i fundit i gazetarëve pa kufi nxori Kosovën në vendin e 78 për shkallën e lirisë së shprehjes, që paraqet një rënje prej 8 vendesh krahasuar me një vit më parë. Për zërin e Amerikës, Leonard Shegu, Prishtinë.